procedurës për dhënien e leve dhe merrimet duhet fillojnë më herë. Pra nuk ka nevojë të mbasim shumë kohë merrimet. Së dyti, Komiteti Kombëtar për ndërtimin besoj do mblidhet ditën e hënë, është bërë lajmërimi për gjithë anëtarët. Po. Ditën e hënë do mblidhet dhe aty duhet të paraqesim për gjithë pjesëtarët një plan dhe njëkohësisht duhet të ndajmë punën me organizatat solidare me njerëz të nevojë që duhet të fillojnë të disbursojnë fondin e tyre. Besoj që ndarja e punës është e qartë në princip. Kërsa i përket angazhimit tyre në teren, duke qënë se pjesën më të madhe të punës edhe pjesën më ndërlikuar e pamjer e ndërtimit e zona urbane dhe duke qënë se ata kanë edhe një eksperiencë me banesat individuale, du të ndajmë ta punën për banesat individuale, por duhet njëkohësisht t'ju ofrojmë një duhet t'ju ofrojmë dhe të përcaktojmë një standard dhe njëkohësisht puna të monitorohet. Kështu që këtu Fondi Shqiptar i Zhvillimit si institucioni që do të implementojë gjithë programin e ndërtimit, duhet të përgatis bashkë me pra drejtori i fondit bashkë me kryetarin e komitetit do të përgatisin një hartë të qartë me pikat e veprimit.